Çdo ditë, miliona njerëz në mbar botën përdorin ilaçe për të trajtuar sëmundje të ndryshme. Por a e din ata se mëlçia e tyre mund të jetë në rrezik? Dëmtimi i mëlçisë nga ilaçet, i njohur mjekësisht si hepatotoksiciteti i shkaktuar nga ilaçet, është një nga problemet më serioze shëndetësore që haset sot. Sipas të dhënave mjekësore, më shumë se 1000 ilaçe dhe përbërës bimor mund të shkaktojnë dëmtim të mëlçisë. Në Shtetet e Bashkuara, ilaçet janë përgjegjëse për rreth 50% të gjitha rasteve të dështimit akut të mëlçisë. Mëlçia është një organ jetik që luan një rol vendimtar në metabolizmin e ilaçeve. Kur merren medikamente, mëlçia punon për t'i përpunuar dhe eliminuar ato nga trupi. Megjithatë, gjatë këtij procesi, mund të krijohen produkte të ndërmjetme toksike që mund të dëmtojnë qelizat e mëlçisë. Shumica e rasteve të dëmtimit të mëlçisë nga ilaçet janë asimptomatike, që do të thotë se njerëzit nuk kanë simptoma të dukshme. Kjo e bën edhe më të rëndësishme marrjen e masave parandaluese. Lajmi i mirë është se 90% e pacientëve që zhvillojnë dëmtim të mëlçisë nga ilaçet rimëkëmben plotësisht pasi ndërpresin përdorimin e ilaçit problematik. Por si mund të mbrojmë nga ky rrezik i padukshëm? Si mund të sigurojmë që ilaçet që marrim për të përmirësuar shëndetin ton nuk po e dëmtojnë njërin nga organet më të rëndësishme të trupit ton? Në këtë prezantim, do të eksplorojmë 5 mënyra të rëndësishme për të parandaluar dëmtimin e mëlçisë nga ilaçet, të bazuara në hulumtime shkencore dhe udhëzime mjekësore. Mënyra e parë: respektimi i dozave të rekomanduara. Një nga shkaqet kryesore të dëmtimit të mëlçisë nga ilaçet është përdorimi i dozave të tepërta. Acetaminofeni, i njohur gjerësisht si paracetamol ose me emrin tregtar Tylenol, është shembulli klasik i kësaj. Ky ilaç, që përdoret zakonisht për të trajtuar dhimbjen dhe ethe, është përgjegjës për numrin më të madh të rasteve të dëmtimit akut të mëlçisë që lidhet me dozën. Mekanizmi i dëmtimit është mjaft i ndërlikuar, por i rëndësishëm për të kuptuar. Kur acetaminofeni merret në doza normale, ai përpunohet nga mëlçia përmes dy rrugëve të sigurta: glukoronidimi dhe sulfokonjugimi. Produktet e këtyre proceseve nxiren në urinë dhe janë të padëmshme. Megjithatë, një fraksion i vogël i ilaçit metabolizohet nga enzima të quajtura CY2E1, CY1A2 dhe CY3A4, duke krijuar një produkt të ndërmjetëm toksik me emrin N-acetil-P-benzokinonimin ose NaPQI. Në kushte normale, ky produkt toksik neutralizohet menjëherë nga glutationi, një antioksidant natyral që ndodhet në mëlçi. Problemi shfaqet kur merren doza të tepërta acetaminofeni. Në këtë situatë, glutationi në mëlçi shterojnë dhe NaPQI fillon të grumbullohet. Ky produkt toksik ndërvepron me proteinat qelizore dhe shkakton vdekjen e qelizave të mëlçisë. Situata bëhet edhe më e rrezikshme tek personat që konsumojnë alkool rregullisht, sepse alkooli çaktivizon enzimat që prodhojnë glutationin dhe në të njëjtën kohë shtyn prodhimin e NaPQI. Kjo do të thotë që edhe doza të ulta acetaminofeni mund të shkaktojnë dëmtim të rënd të mëlçisë tek alkoolistët. Prandaj, është jashtëzakonisht e rëndësishme të mos tejkalohet kurrë doza e rekomanduar e ilaçeve pa recetë që përmbajnë acetaminofen. Nëse dikush pi alkool rregullisht ose shumë, duhet të shmang këto ilaçe ose të konsultohet me mjekun për doza të sigurta. Gjithashtu, duhet pasur kujdes për ilaçet e kombinuara që mund të përmbajnë acetaminofen së bashku me përbërës të tjerë. Shumë njerëz marrin pa dashje më shumë acetaminofen se sa mendojnë, sepse po përdorin disa produkte që përmbajnë të njëjtin përbërës aktiv. Të njëjtin parim duhet ndjekur edhe për ilaçet të tjera. Statinet, për shembull, që përdoren gjerësisht për të ulur kolesterolin, mund të shkaktojnë dëmtim të mëlçisë, veçanërisht në doza të larta. Megjithse hepatotoksiciteti i rënd është i rrallë me këto ilaçe, përdorimi i dozave më të ulta efektive dhe monitorimi i rregullt i funksionit të mëlçisë janë thelbësore për sigurinë. Hulumtimet tregojnë se shumica e mjekëve besojnë që statinet janë të sigurta për përdorim afatgjat, por duhet përdorur doza të duhura dhe pacientët duhet të monitorohen. Një studim i rëndësishëm ka treguar se administrimi i N-acetilcisteinës, një antidot specifik për helmimin me acetaminofen, mund të parandalojë pothuajse plotësisht dëmtimin e mëlçisë nëse jepet brenda 12 orëve nga përdorimi i dozës toksike.
Kjo nënvizon edhe njëherë rëndësinë kritike të kërkimit të ndihmës mjekësore, menjëherë nëse është marrë një dozë tepërt acetaminofeni. Mënyra e dytë, informimi i mjekut për të gjitha medikamentet. Një nga gabimet më të zakonshme që njerëzit bëjnë është mosdhënia e informacionit të plot mjekut për të gjitha ilaçet që përdorin. Kjo përfshin jo vetëm ilaçet me recetë, por edhe ilaçet pa recetë, suplementet bimore, vitaminat dhe shtojsat ushqyese. Shumë njerëz nuk e konsiderojnë të rëndësishme të përmendim produktet bimore ose suplementet sepse i perceptojnë ato si natyrale dhe prandaj të sigurta. Megjithatë, realiteti është se shumë produkte bimore mund të jenë hepatotoksike dhe mund të ndërveprojnë me ilaçet e tjera në mënyra që rrisin rrezikun e dëmtimit të mëlçisë. Ndërveprimet midis ilaçeve janë një kërcënim i vërtet. Kur merren së bashku disa ilaçe, ato mund të ndryshojnë mënyrën se si trupi i përpunon ato. Për shembull, disa ilaçe mund të ngadalsojnë shpërbërjen e ilaçeve të tjera nga mëlçia, duke shkaktuar grumbullimin e tyre në nivele toksike. Të tjera mund të rrisin prodhimin e produkteve toksike të ndërmjetme. Kjo është veçanërisht e rëndësishme për pacientët që marrin shumë ilaçe njëkohësisht, një gjendje e njohur si polifarmaci. Farmacistët luajnë një rol vendimtar në identifikimin dhe parandalimin e këtyre ndërveprimeve. Kur pacientët i informojnë farmacistët për të gjitha medikamentet që marrin, farmacistët mund të analizojnë ndërveprimet e mundshme dhe të japin këshilla për minimizimin e rrezikut. Ata kanë akses në baza të dhënash të specializuara si LiverTox e instituteve kombëtare të shëndetit, që ofron informacion të detajuar për ilaçet që lidhen me dëmtimin e mëlçisë. Ekzistojnë edhe grupe të veçanta pacientësh që kanë rrezik më të lartë për dëmtim të mëlçisë. Moshat ekstreme, si të rinjt ashtu edhe të moshuarit, janë më të cenueshëm. Të moshuarit në veçanti kanë rrezik të shtuar për shkak të pastrimit të ulët të ilaçeve, ndërveprimeve midis ilaçeve të shumta, rrjedhjes së reduktuar të gjakut në mëlçi dhe vëllimit më të vogël të mëlçisë. Personat me sëmundje ekzistuese të mëlçisë, si hepatiti B ose C ose ciroz, gjithashtu duhet të jenë veçanërisht të kujdesshëm sepse mëlçia e tyre e dëmtuar ka kapacitet më të ulët për të rimëkëmbur nga dëmtimi shtesë. Për më tepër, faktorët gjenetik luajnë një rol. Disa njerëz kanë variante gjenetike që ndikojnë në mënyrën se si enzimat e tyre të mëlçisë metabolizojnë ilaçet. Kjo është arsyeja pse dy persona që marrin të njëjtin ilaç në të njëjtën dozë mund të kenë përgjigje plotësisht të ndryshme. Farmakogenomika, studimi i mënyrës se si gjenet ndikojnë në përgjigje ndaj ilaçeve, po bëhet gjithnjë e më e rëndësishme në personalizimin e terapisë dhe parandalimin e reaksioneve negative. Është gjithashtu thelbësore që pacientët të informojnë mjekun nëse kanë pasur ndonjëherë reaksione të padëshiruara ndaj ilaçeve në të kaluarën. Disa lloje reaksionesh, si hipersensitiviteti, mund të përsëriten nëse personi ekspozohet përsëri ndaj të njëjtit ilaç ose ndaj ilaçeve të ngjashme kimikisht. Për shembull, pacientët që kanë pësuar dëmtim të mëlçisë nga klorpromazina mund të jenë gjithashtu të ndjeshëm ndaj fenotiazinave të tjera. Mënyra e tretë, shmangja e alkoolit gjatë marrjes së ilaçeve. Alkooli dhe ilaçet formojnë një kombinim shumë të rrezikshëm për mëlçinë. Konsumi i alkoolit ndikon në mënyrë dramatike në mënyrën se si mëlçia përpunon ilaçet dhe rrit ndjeshëm rrezikun e hepatotoksicitetit. Kjo ndodh për disa arsye të ndërlidhura. Së pari, alkooli ndryshon aktivitetin e enzimave të mëlçisë që metabolizojnë ilaçet. Ai mund të shtojë aktivitetin e disa enzimave, si CYP2E1, që prodhojnë produkte toksike të ndërmjetme nga ilaçet e caktuara. Në të njëjtën kohë, alkooli zvoglon nivelet e glutationit, antioksidantit që neutralizon këto produkte toksike. Kjo kombinim krijon një situatë të rrezikshme ku më shumë toksina prodhohen dhe më pak mbrojtje është disponueshme për t'i neutralizuar ato. Rasti i acetaminofenit është veçanërisht shqetësues. Siç u përmend më parë, tek personat që konsumojnë alkool rregullisht, edhe dozat e konsideruara normale të acetaminofenit mund të shkaktojnë dëmtim të rëndë të mëlçisë. Hulumtimet kanë treguar se alkoolistët mund të zhvillojnë hepatotoksicitet nga acetaminofeni me doza që do të ishin krejtësisht të sigurta për personat që nuk pinë alkool. Kjo është arsyeja pse etiketat paralajmëruese në produktet që përmbajnë acetaminofen shpesh përfshin udhëzime specifike për personat që konsumojnë alkool. Por alkooli nuk ndikon vetëm në metabolizmin e acetaminofenit. Ai mund të rrisë toksicitetin e shumë ilaçeve të tjera, duke përfshirë disa antibiotik, ilaçe antiinflamatore jo steroid dhe medikamente për tuberkulozin. Për shembull,
Izoniazidi, një ilaç i përdorur për të trajtuar tuberkulozin, ka një rrezik më të lartë të shkaktimit të hepatitit tek personat që konsumojnë alkool rregullisht. Studime kanë treguar se rreziku i zhvillimit të hepatitit nga izoniazidi lidhet me moshën dhe konsumimin e alkoolit, me një incidencë prej 8 rastesh për 1000 persona mbi 65 vjeç që konsumojnë alkool çdo ditë. Për më tepër, konsumi i tepruar i alkoolit mund të shkaktojë dëmtim të drejtpërdrejtë të mëlçisë, duke përfshirë hepatitin alkoolik dhe steatozë hepatike. Këto gjendje bëjnë mëlçinë edhe më të cenueshme ndaj dëmtimit shtesë nga ilaçet. Një mëlçi që tashmë është e dëmtuar nga alkooli ka më pak rezervë funksionale dhe kapacitet më të ulët për të rimëkambur nga stresat shtesë. Farmacistët edhe profesionistët e shëndetit mund të luajnë një rol të rëndësishëm në edukimin e pacientëve për rreziqet e kombinimit të alkoolit me medikamentet. Ata mund të ofrojnë këshilla për kufizimin ose shmangjen e konsumit të alkoolit, veçanërisht kur pacientët po marrin ilaçe që dihen se janë hepatotoksike. Në disa raste, mund të jetë nevojshme që pacientët të ndërpresin plotësisht konsumimin e alkoolit gjatë trajtimit me ilaçe të caktuara. Gjithashtu, është e rëndësishme që pacientët të jenë të sinqertë me mjekët e tyre në lidhje me konsumimin e alkoolit. Shumë njerëz nënvlerësojnë ose nuk raportojnë saktësisht sa alkool konsumojnë për shkak të turpit ose stigmës. Megjithatë, ky informacion është jetik për mjekët për të vlerësuar rrezikun dhe për të përshtatur trajtimin në mënyrë të sigurt. Mënyra e 4. Monitorimi i rregullt i funksionit mëlçisë. Monitorimi i rregullt i funksionit mëlçisë përmes testimeve të gjakut është një mjet i fuqishëm për zbulimin e hershëm të dëmtimit të mëlçisë nga ilaçet. Kjo qasje proaktive mund të ndalojë progresionin e dëmtimit të lehtë në dëmtim të rëndë dhe potencialisht jetë shkatrues. Testet e funksionit mëlçisë përfshin matjen e enzimave dhe substancave të tjera në gjak që tregojnë se sa mirë po funksionon mëlçia. Enzimat kryesore që monitorohen janë alanin aminotransferaza, ALT, dhe aspartat aminotransferaza, AST, të cilat lirohen në gjak kur qelizat e mëlçisë dëmtohen. Fosfataza alkaline, ALP, dhe bilirubina janë tregues të tjerë të rëndësishëm që mund të tregojnë probleme me rrjedhjen e martës ose funksionin e përgjithshëm të mëlçisë. Koha ndërkombëtare e normalizuar, INR, është një tregues i aftësisë së mëlçisë për të prodhuar proteinat që ndihmojnë në mpiksjen e gjakut. Është e rëndësishme të kuptohet se monitorimi vetëm i AST dhe ALT nuk është i mjaftueshëm për të vlerësuar plotësisht shëndetin e mëlçisë. Kur dëmtimi i mëlçisë përparon, numri i qelizave të shëndetshme të mëlçisë zvoglohet, kështu që nivelet e AST dhe ALT mund të fillojnë të ulen edhe pse mëlçia po përkeqësohet. Kjo është arsyeja pse bilirubina dhe INR duhet gjithashtu të monitorohen. Këto teste ofrojnë një pamje më të plotë të funksionit mëlçisë dhe mund të zbulojnë probleme që nuk do të ishin të dukshme vetëm duke parë enzimat. Për ilaçe të caktuara që dihen se kanë potencial hepatotoksik, udhëzimet mjekësore rekomandojnë monitorim të rregullt. Për shembull, për pacientët që marrin izoniazid për tuberkulozin, veçanërisht ata mbi 35 vjeç, enzimat hepatike duhet të maten para fillimit të trajtimit dhe periodikisht gjatë terapisë. Nëse vlerat e enzimave rriten 3 deri në 5 herë mbi kufirin e sipërm normal, duhet konsideruar fort ndërprerja e ilaçit. Për pacientët që marrin metotrexat për artrit reumatoid, psoriaz ose smundje të tjera, monitorimi i kujdesshëm i testeve të gjakut të mëlçisë është thelbësor. Metotrexati mund të shkaktojë cirozë të mëlçisë në një mënyrë që varet nga doza. Megjithatë, në vitet e fundit, mjekët kanë reduktuar ndjeshëm dëmtimin e mëlçisë nga metotrexati duke përdorur doza të ulta dhe duke monitoruar me kujdes testet e gjakut të mëlçisë gjatë terapisë. Statinet janë një shembull tjetër ku monitorimi luan një rol të rëndësishëm. Megjithse dëmtimi i rënd i mëlçisë nga statinet është i rrallë, rritje të lehta në enzimat e mëlçisë pa simptoma janë të zakonshme. Këto anomali zakonisht përmirësohen ose zgjidhen plotësisht kur statini ndërpritet ose doza reduktohet. Duke monitoruar nivelet e ALT dhe duke siguruar që ato të mos të i kalojnë 10 herë kufirin e sipërm normal, mjekët mund të menaxhojnë në mënyrë të sigurt trajtimin me statine. Është gjithashtu e rëndësishme që pacientët të kuptojnë se monitorimi i rregullt nuk është vetëm për ilaçet me recetë. Nëse dikush po merr suplemente bimore ose produkte të tjera që mund të ndikojnë në mëlçi, duhet të diskutojë me mjekun mundësinë e monitorimit.
Shumë suplemente bimore mund të jenë hepatotoksike dhe duke qenë se ato nuk rregullohen aq rrept sa ilaçet me recetë, rreziku mund të jetë edhe më i madh. Farmacistët klinik luajnë një rol vendimtar në zbatimin e protokolleve të monitorimit. Ata mund të krijojnë programe personalizues monitorimi, bazuar në ilaçet specifike që merr pacienti dhe faktorët e tyre individual të rrezikut. Ata gjithashtu mund të ndihmojnë në interpretimin e rezultateve të testeve dhe në vendosjen nëse janë të nevojshme ndryshime në trajtim. Mënyra e 5. Njohja e shenjave paralajmëruese dhe kërkimi i ndihmës së menjëhershme. Edhe me të gjitha masat parandaluese në vend, është thelbësore që pacientët të njohin shenjat paralajmëruese të dëmtimit të mëlçisë dhe të kërkojnë ndihmë mjekësore menjëherë nëse ato shfaqen. Zbulimi i hershëm dhe ndërprerja e shpejtë e ilaçit problematik mund të bëjnë ndryshimin midis një rikuperimi të plotë dhe dëmtimit të përhershëm të mëlçisë. Simptomat e zakonshme të dëmtimit të mëlçisë përfshin të përziera, të vjella, dhimbje barku, lodhje, humbje oreksie dhe dobësi të përgjithshme. Këto simptoma janë jo specifike, që do të thotë se mund të jenë të shkaktuara nga shumë gjëra të ndryshme, jo vetëm dëmtimi i mëlçisë. Kjo i bën ato të lehta për t'u injoruar ose për t'u atribuar shkaqeve të tjera. Megjithatë, ka disa simptoma që janë më specifike për problemet e mëlçisë dhe që kërkojnë vëmendje të menjëhershme mjekësore. Zhvillimi i verdhëzës, një ngjyrosje e verdhë e lëkurës dhe pjesës së bardhë të syve, është një shenjë e qartë e problemeve me mëlçinë. Urina e errët, jashtëqitjet e lehta ose me ngjyrë argjile dhe kruajtja e lëkurës janë gjithashtu tregues të rëndësishëm. Në rastet më të rënda, mund të shfaqet konfuzioni mendor, plogështia ose ëndja e barkut, që janë shenja të dështimit të mëlçisë. Disa pacientë mund të paraqesin simptoma të hipersensitivitetit sistemik, të tilla si ethe dhe skuqje të lëkurës. Këto sugjerojnë një reagim alergjik ndaj ilaçit që po dëmton mëlçinë dhe kërkojnë ndërprerje të menjëhershme të ilaçit. Koha është thelbësore në trajtimin e dëmtimit të mëlçisë nga ilaçet. Sa më shpejt që ilaçi problematik identifikohet dhe ndërpritet, aq më të mëdha janë shanset për rikuperim të plotë. Studime kanë treguar se 90% e pacientëve që zhvillojnë dëmtim të mëlçisë nga ilaçet rimëkëmben pasi ndërpresin ilaçin fajtor. Megjithatë, vonimi në njohjen dhe trajtimin e problemit mund të çojë në dëmtim të përhershëm, nevojën për transplant mëlçie ose madje vdekje. Për disa lloje të veçanta të dëmtimit të mëlçisë, ka trajtime specifike që mund të ndihmojnë. Për shembull, në rastin e mbidozimit me acetaminofen, N-acetilcisteina është një antidot jetë shpëtues. Nëse jepet brenda 12 orëve nga marrja e dozës toksike, ka një mundësi të lartë për parandalimin e dëmtimit të mëlçisë. Madje edhe kur jepet më vonë, mund të përmirësojë mbijetesën tek pacientët me dështim akut të mëlçisë. Hulumtimet e fundit kanë treguar se N-acetilcisteina mund të jetë e dobishme edhe për llojet e tjera të dëmtimit të mëlçisë nga ilaçet, jo vetëm për acetaminofenin. Një studim i kontrolluar tregoi se pacientët me dështim akut të mëlçisë, që nuk ishte i shkaktuar nga acetaminofeni, kishin mbijetesë më të mirë pa transplant kur u trajtuan me N-acetilcistein. Kjo është një zhvillim i rëndësishëm që mund të ofrojë shpresë për më shumë pacientë në të ardhmen. Për pacientët që zhvillojnë dëmtim kolestatik, që do thotë probleme me rrjedhën e marrës, ursodiol mund të jetë i dobishëm për të lehtësuar simptomat e kruajtjes dhe për të përmirësuar funksionin e mëlçisë. Në disa raste të veçanta, kortikosteroidet mund të konsiderohen, veçanërisht kur dyshohet për një komponent imunomediator të dëmtimit. Është gjithashtu e rëndësishme që pacientët të kuptojnë se ndonjëherë dëmtimi i mëlçisë mund të paraqitet javë ose madje muaj pasi fillojë një ilaç të ri. Kjo periudhë ndryshme e latencës e bën diagnostikimin sfidues. Pacientët duhet të jenë vigjilentë për simptoma edhe pasi kanë qenë në një ilaç për një kohë dhe nuk kanë pasur probleme në fillim. Edukimi i pacientëve është thelbësor. Farmacistët dhe profesionistët e tjerë të shëndetit duhet të sigurojnë që pacientët të dinë se cilat simptoma duhet vëzhgojnë dhe se kur të kërkojnë ndihmë. Ata gjithashtu duhet të theksojnë rëndësinë e mosndërprerjes së ilaçeve pa konsultim mjekësor, sepse në disa raste ndërprerja e papritur mund të shkaktojë probleme të tjera shëndetësore. Dëmtimi i mëlçisë nga ilaçet është një problem serioz shëndetësor, por ai mund të parandalohet në masë të madhe nëpërmjet masave të thjeshta por efektive. 5 mënyrat që kemi diskutuar, respektimi i dozave të rekomanduara, informimi i plot i profesionistëve të shëndetit për të gjitha medikamentet, shmangja e alkoolit gjatë marrjes së ilaçeve, monitorimi i rregullt i funksionit të mëlçisë,
dhe njohja e shenjave paralajmëruese janë të gjitha hapa të rëndësishëm që mund të marrin pacientët për të mbrojtur mëlçinë e tyre. Të kuptuarit që mëlçia është një organ jetik që luan një rol qendror në metabolizmin e ilaçeve, na ndihmon të vlerësojmë rëndësinë e mbrojtjes së saj.